Të shtuna më ërmë zjarri, konflikt mes dhëndrit dhe vjerit ka të plagosur. Mbrëmjen e sotme në një lokal në Prishtinë janë dëgjuar të shtuna më ërmë zjarri. Lajmi është bërë me dije nga zëdhënëse e policisë e Kosovës Flora Ahmeti. Si pasaj një person ka mbetur i plagosur i cili është dërguar me urgjencë drejt spitalit. Ndërkohë disa media në Kosovë raportojnë se në konflikt janë përfshirë dhëndri me vjerin dhe kjo endet mbetet për t'u konfirmuar nga ana zyrtare. Rreth orës 18:30 është raportuar një gjuajtje me armëzjarri në rrugën Isak Astrati në Prishtinë. Menjëherë pas marrjes informatos, policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet lidhur me rrethanat që karakterizojnë rastin. Bazuar në të dhënat fillestare, një person është plagosur nga arma e zjarrit. I njëjti është dërguar në QKUK për trajtimin e nevojshëm mjekësor, ka thënë Ahmeti.